Përshëndetje, me qenë se ju kam premtuar që do t'ju demonstroj një video tutorial për affiliate marketing brenda kësaj jave. U përpoqa që brenda javës, edhe pse është dita e fundit, të krijoj një tutorial të plot rreth çfarë është affiliate marketing, si funksionon dhe strategjitë e marketingut për gjeneruar para nëpërmjet tij. E para njëherë, le të diskutojmë çfarë është affiliate marketing. Affiliate marketing është një metodë bashkëpunimi me kompani të ndryshme online, ku ju i bashkoheni programeve affiliate të tyre dhe merrni një link të personalizuar, të cilin e shpërndani nëpërmjet platformave apo rrjeteve sociale që ju keni. Qoftë edhe zgjidhni metodat tuaja të marketingut dhe të shpërndarjes në mënyrë që ai link të klikohet sa më shumë dhe janë dy lloje affiliate marketing. E para është pay per click, që do të thotë ti paguhesh për klikimet që bëhen nëpërmjet linkut të personalizuar dhe pastaj pay per sale ose për lead, që do të thotë nga linku juaj për çdo blerje që është bërë, ju merrni përqindje të secilës blerje. Mund të jetë qoftë fikse, mund të jetë mujore. Tani, si ti bashkoheni këtyre programeve affiliate? Spari duhet në rast të parë, hapi numër 1, të zgjidhni nish ose kategorinë me të cilën ju doni të punoni. Nuk duhet të fokusoheni, pra nuk duhet që të merrni platforma ose thua fusha të ndryshme, nuk duhet të ndiqni fusha të ndryshme. Jo thjesht bashkojeni kompanive të ndryshme, një mund të jetë për marketing, një mund të jetë për marketing campaigns, tjetra mund të jetë për produkte kuzhine, tjetra mund të jetë për rroba e kështu me radhë. Nëse juve mundoheni si që të bashkëpunoni me sa më shumë kompani me idenë që të merrni sa më shumë para, është një metodë e gabuar, sepse secila kategori, secila fush ka target grupin e vet. Një që i pëlqen interior design, ku ta di unë, dhe ju mundoheni që të bashkëpunoni dhe me një kompani që ka interior design, ju nuk është ai target group për fitness ose për marketing campaign. Prandaj duhet që ju të fokusoheni vetëm në një fushë të caktuar dhe të ndiqni strategjitë e marketingut për atë target group. Prandaj, e zëm se ju doni të fokusoheni me kompanitë të cilat kanë platforma ose aplikacione që rrisin shikueshmërinë e bizneseve të ndryshme online. Dhe unë do fokusohesha shumë ke kjo pjesë dhe do ju rekomandoja të filloje te kjo pjesë, sepse janë shumë kompania aty jashtë, cilat edhe pranojnë aplikime pa pasur kriteria aprovimi nga jashtë dhe nga gjithë bota. Janë shumë kompani që na penalizojnë ne vetëm për lokacionit, pra vetëm për faktet që ndodhemi në Shqipëri. Dhe këto kompani që janë me marketing campaign, këto kanë target group të gjithë botën, funksionojnë worldwide, prandaj globalisht. Prandaj edhe lejojnë bashkëpunime, pra që të bëhesh pjesë affiliate marketer edhe nga Shqipëria. Dhe unë do t'jap fokusin e këtyre, do ju tregoj me hapa konkret, duke u udhëzuar me hapa konkret për disa kompani që kanë të bëjnë me marketing campaign, si të aplikoni, dhe më e rëndësishmja nga të gjitha është pjesa e shpërndarjes. Pra, mënyra se si ju do i bëni marketing, në mënyrë që ai link që ju keni të klikohet sa më shumë. Atëherë, le të fokusohemi. Unë, siç ju thash, dua të fokusohem spari ke kompani cilat
kanë strategji marketingu të automatizuara. Pasi target grupi i këtyre janë bizneset ndryshme online, cilat duan të rrisin audiencën në mënyrë të automatizuar, pa humbur kohë. Mjafton që ata të abonohen në këto platforma, bëjnë sign up dhe është shumë e lehtë që ato t'i përdorin këto platforma dhe të rrisin audiencën. Sidomos për ato biznese që gjithmonë kanë target group individ nga e gjithë bota. E para është get response. Pra ju çfarë bëni? Shkoni në Google, para dhe get response affiliate. Klikoni get affiliate program. Siguroni që gjithmonë të futeni në kategorinë e duhur. Atëherë, jemi këtu. Get response affiliate programs. Kjo ka dy mënyra. E para është bounty, që do thotë për një blerje që një klient bën nëpërmjet linkut tuaj, ose recurring, që do thotë çdo muaj. Pra, e mira e kësaj recurring që unë do ju rekomandoja që të bëni të zgjidhni opsionin recurring. Pse? Sepse nëpërmjet kësaj ju bëni një herë, okay, do punoni goxha për marketingun si fillim, që të kapni një audiencë të caktuar dhe të klikojnë mbi linkun tuaj, dhe më pas, për ata klient që qëndrojnë rregullisht, paguajnë çdo muaj për këtë kompani, ju merrni çdo muaj përqindje, gati diku tek 35% për klientin që ka klikuar dhe është abonuar nëpërmjet linkut tuaj. Ja, pra, keni 33%. Ose mund bëni këtë që për çdo shitje vetëm një herë. Merrni $100. Unë do sugjeroja të parë. Plotësoni profilin. Zëm, okay. Plotësoni të gjitha këto. Tani ke your website. Mund të vendosni edhe linkun e rrjeteve tuaja sociale. Nuk është të thonë që patjetër të jetë një website juaj. Dhe këtu të zgjidhni kategorinë me të cilën ju ose mënyrën se si ju doni ta promovoni. Pra, video marketing, consulting clients, social media, përderisa ndoshta s'keni website, zgjidhni social media. Por, nëse keni më shumë se këto, mund t'i zgjidhni të gjitha opsionet dhe t'i bëni create account. Një tjetër platformë, që dhe kjo është, janë praktikisht konkurrentet njëra tjetrës, por kjo nuk ju penalizon juve që të bashkëpunoni me secilën prej tyre. Sepse e zgjidhni ju, mund të marketoni dhe të dyja, ose mund t'i listoni të treja në rast konkret, sepse unë do ju flas për tre. Mjafton që juve të zgjidhni strategjitë e duhura të marketingut për të promovuar këto. Kam zgjedhur pikërisht këto sepse janë të njëjtës kategori. Pra, bëhet fjalë për online marketing dhe për strategjitë të automatizuara marketingu, dhe target grupi i këtyre janë biznese të ndryshme online, që cilat duan të rrisin audiencën e tyre dhe të rrisin të ardhurat e tyre online. Por, dhe njëherë, target grupi jo domosdoshmërisht janë biznese shqiptare. Ju mund t'i përdorni edhe për bizneset shqiptare që operojnë online, por mos qëndroni vetëm aty. Do ju shpjegoj dhe më tutje, që është shumë e rëndësishme, se si ju të kapni audiencë globale, pa investim të madh, ose qoftë edhe me zero investim, por do impenjim në kohë edhe njëherë. Atëherë, Active Campaign Affiliate. Klikoni në Google dhe ju thot earn an average of e shifni vet. Grow your business without earning 20 until 30% recurring commission. Që do të thot kjo është fitoni të ardhura mesatare në muaj prej $1,350 vetëm nëpërmjet Active Campaign duke e marketuar atë. Dhe për çdo klient që abonohet nëpërmjet linkut tuaj, ju fitoni 20 deri në 30% të
abonimit për secilin klient. Dhe e bukur e këtyre platformave janë platforma shumë të mira, shumë të konsoliduara, dhe ata klientë që provojnë kanë mundësinë që muajin e parë të provojnë falas, dhe ata që i provojnë dhe i shohin benefitet e këtyre, 90% e tyre qëndrojnë. Pra dhe probabiliteti që ju të fitoni para është shumë i lartë në momentin qoftë edhe një klient ta kapni nëpërmjet këtyre. Bëni join affiliate, vendosni company name, vendosni dhe emrin tuaj, nuk është e thënë. Create your free trial, themi edhe klikoni create your free trial. Vendosni numrin tuaj telefonit. Next step. Vazhdoni, let's personalize for how many contacts, prospects do you have? Këtu ju tregon pra se sa potencial ju keni, por kjo nuk penalizon numrin sa kontakte ju keni. Tani, edhe thot dhe prospects, pra sa perspektiv keni ju për të arritur. E zëm 500 deri në 1000. How many, ose qoftë edhe më poshtë se sa 500. How many employees do you have? S'është e thënë që ju patjetër të keni një biznes, ju thash edhe një herë. Mund të jeni thjesht blogger ose e shikoni kategorinë, varet se ku fokusoheni. Dhe në momentin që zgjidhni këto, nëse e zgjidhni healthcare, do fokusoheni ke biznese që shesin online produkte që kanë të bëjnë me kujdesin e shëndetit. Nëse zgjidhni online training ose education, do fokusoheni ke lektor apo blogger apo platforma të ndryshme të cilat japin edukime online. Pra, target grupi juaj, klientela juaj në këtë rast, janë ata që japin edukim online. Pra, ata kanë interes që të rrisin audiencën e tyre, që të kapin sa më shumë klientel, dhe ju do të bëni një strategji të mirë marketingu që tu të rishni atyre vëmendje. Vendosni passwordin edhe take me to my account. Platforma tjetër është Semrush. Por, ju thash që t'ju tregoj, përveç se mund të klikoni në Google affiliate program, emrin e kompanisë dhe affiliate program në fund, ju gjithashtu mund të klikoni vetëm emrin e kompanisë dhe affiliate program gjithmonë, nëse shikoni kategorinë ku ato kanë affiliate, shkoni në fund dhe do të gjeni affiliate program. Zakonisht ke tools dhe free. Get paid every step of the way. Earn $200 for every new subscription sale, $10 for every new trial. Pra, ju keni mundësinë që klientët të cilët regjistrohen dhe akoma edhe regjistrohen me new trial, pra me atë periudhën e provës së tyre për një muaj falas, ju keni mundësinë të merrni $10 për çdo klient dhe kur ata dhe $200 për çdo subscription që klienti bën. Dhe $0.01 për çdo sign up, të thjeshtë. Join now. Kjo është nëpërmjet impact.com. Pra, ju do duhet që të keni edhe llogari në impact.com në mënyrë që të regjistroheni me Semrush. Çfarë është impact.com? Impact.com është një platformë ku shumë kompani online i bashkohen për të bashkëpunuar me affiliate marketers të ndryshëm nga e gjithë bota. Pra është si thua një marketplace ose një vend takimi midis kompanive që ofrojnë affiliate marketing dhe personave që duan të punojnë online si affiliate marketers. Por në impact.com, një pjesë e mirë e kompanive kanë kritere pranimi. Pra ju mund të aplikoni, por mund mos të kualifikoheni për bashkëpunim. Gjithsesi,
U futa tek impact.com në mënyrë që edhe ju të kuptoni se si ta aplikoni. Shkoni, klikoni Semrush, domethënë klikoni brands, find brands dhe këtu tek search Semrush. Gjeni Semrush, apply. Okay, briefly tell the brand why you want to work with them, how you intend to promote them, and any other details you wish to share. Mund të bëni një përshkrim të shkurtër, edhe apply. Dhe kaq, mbaroj. Por, kjo nuk ju kufizon juve për të aplikuar, ju thash edhe një herë, në brende nga më të ndryshme. Këtu keni të gjithë kategorinë, ku doni të fokusoheni. Keni për veshje, aksesor, aplikacione, downloadime, art, argëtim, business to business services, keni baby kids, toys, çdo lloj kategorie të mundshme. Pra, këtu janë biznese të kategorive nga më të ndryshme që ofrojnë produkte nga më të ndryshme, të cilat ofrojnë affiliate marketing. Ju, në bazë të kategorisë që keni, mund të shikoni nëpërmjet impact.com, mund të shikoni dhe të aplikoni te këto kompani. Pra, unë ju thash 3 kompani që kanë të bëjnë me marketing campaigns, por jo domosdoshmërisht që duhet fokusoheni aty. Unë më shumë t'ja thash ato për që ju të merrni iden. Por, ju që jeni të fushave të ndryshme, unë jam fokusuar ke marketing campaigns për vete, kosa kam e shfrytëzoj me këto kompani. Por ju, në varësi të audiencës që doni të kapni, keni të gjitha kategoritë që i gjeni në të majt tek impact.com. Shpresoj që ky tutorial të ketë qenë i vlefshëm dhe ju uroj shumë suksese. Mos harroni të bëni subscribe që dhe unë të motivohem për t'ju bërë edhe video të tjera.